Përshëndetje të gjithëve fëmi, besoj se jeni të gjithë gati për të filluar me lëndën e matematikës. Temat mësimore që do të shqyrtojmë sot janë këto. Do të bëjmë krahasimin e pjesëve me të tërën dhe do të mësojmë akoma më shumë rreth raporteve. Rezultatet e të nëzënit. Ju do të kuptoni rolin që luan raporti në krahasimin e madhësive, e madhësive. Do të krahasoni pjesët e raportit me të tërën do të shkruani si thyes raportin ndërmjet pjesëve me të tërën dhe në fund do të përdorni raportin në një recetë gatimi në paraqitjen e sipërfaqeve të mëdha e të tjera. Fjalët kyçe që do të përdorim sot. Raport e tëra, madhësi të ndryshme dhe mënyrë krahasimi. Situata e të nxënit ne do të punojmë me situata konkrete, me figura, me të cila do të bëhet krasimi i pjesëve me të tërën. E mëtej do të punojmë situata problemore në bi krasimin e madhësive dhe shkrimin e tyre si raport. Por, le të kujtoj, qëfar kemi mësuar për raportin? Raporti është një mënyrë për të krahësuar dy madhësitë ndryshme. Le të shikojmë ilustrimin në figurë. Raporti i gjetheve me lullet është 5 me 3 ose i shkruar si thues 5 të treta. Pra kujtojmë, raporti të regon mardhënje nëse lidhjen që kanë dy madhësime njëra tjetërën. Dhe si që thamë, raporti i gjetheve me lullet është 5 me 3. Kurse raporti i lulleve me gjethet është 3 me 5 ose në formë thyese i shkruar si 3 të pestat. Por le të bëjmë një tjetër krahasim. Po të vini re, 5 gjethet dhe tre lullet formojnë të tërën, e cila është 8. Ne mund të themi që 5 të tetat e figurave janë gjethe, pra raporti që kanë vetëm gjethet me të tërën është 5 të tetat. Dhe 3 të tetat e figurave janë lule. Pra raporti që kanë lulet me të tërën është 3 të tetat ose 3 me tet. Kjo të regon pra raporti që kanë gjethet me të tërën dhe raporti që kanë lulet me të tërën. Pra, vini re, ne po pjesët, se cilën nga pjesët, me të tërën por le të shikojmë disa shembuj. Në rastin e parë, mësuesja ka prezentuar një ilustrim që ju e keni dhe në tekstet tuaja. Kemi një zemër dhe tre rat. Si pasasaj që mësuam orën e kaluar, raporti i zemrës me rafët është një me tre, kurse raporti i rafëve me zemrën është tre me një. Por le të shikojmë tani në një kontekst tjetër. Zemra dhe rafët formojnë tër grupin, pra të tërën, që është numri 4. Por që piesë e së tërës është vetën zemra? Ne mund të themi që një e 4-ta e figurave janë zemra. Pra po pokrasojnë pjesën me të tërën, një e 4-ta e figurave janë zemra. Por le të shikojmë qëfar mund të themi për rafët? 3 të 4 të e figurave janë rafë. Pra nëse ne krasoj njërën nga pjesët, pra rafët me të tërën, mund të themi që 3 të 4 të e figurave, pra e 4 janë rafë. Le të shikojmë të një një situatë që ju e keni dhe në libra tuaj. Këto janë që rapet e altinit. Dhe pyetja e parë thotë, sa qorape janë gjithsej? Si që mund të shikoni, ne mund të nëmërojnë 2 nga 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, janë 14 qorape. Pra, kjo është e të rafëmi. Pra, Le të shikojmë tani raportin ose mardhënjen që kanë pjesët me të tërë. Pytja bënë a thotë, cili është raporti i qorapeve të kuqe me të gjitha qorapet ja ku i kemi dy qorapet e kuqe. Qëmar dhe një kanë, ose që raport kanë qorapet e kuqe me të tërën, ato janë 2 të katër më dhjetat. Letë të shikojmë të një pyetjen ca. Cili është raporti i qorapet dhe me vija me të gjitha qorapet? Po të vëmre, sa qorapet me vija kemi? 2, 4, 6, 8. Pra që mund të themi? raporti i qorapeve me vija me të gjitha qorapet është 8 të 4 mbëdhjetat ose 8 me 4 mbëdhjet. Pytja dhe në thot, cili është raporti i qorapeve të gjelbra me të gjitha qorapet? Sa qorapet të gjelbra kemi? 2, 4, 6. Pra mund të themi që raporti i qorapeve të gjelbra me gjithë qorapet është 6 të 4 mbëdhjetat. Tani do të provoni ju vetën tuaj. Këtu janë figurinat që ka koleksionuar era dhe të Ju do t'ju përgjigjeni pyetjeve të ushtrimit 2 në faqen 115 të tekstit dhe do t'i shkruani raportet që ju kërkohen si thyesa. Pra do t'i përgjigjeni pyetjeve për se cilin gru. Mosaroni, ne po krasojmë pjesët me të tërën. Për shembol po të marim një rast e figurinat e erës, Në qovë se ne duham të dim, që pjesës e së tërës është figurina me njërboj qeli, atere do të logaritim gjeje njësasin e së tërës dhe shikoni raportin ose mardhenjen që ka figurina blu me të tërën. Por le të shikojmë akoma më shumë rreth raporteve. Të përmledi njerë këto që kemi thënë dheri tani. Raporti në ndihmon të krasoj ma vësit dhe me anë të raportit qëfar kuptojmë. 1. kuptojmë mardhënjen ndërmjet pjesëve që formojnë të tërën. Dhe dy, kuptojmë mardhënjen ndërmjet pjesëve dhe së tërës. Le të shikojmë akoma më shumë rreth raporteve. Le tëftojmë një klasë të përbër nga djem dhe vajza. Shikoj, tëftojmë dhe vajzat dhe le të diskutojmë. Do të punojmë në dy kontekste. Filimish do të shikojmë mardhënën e pjesëve që përbëjnë të tërën, pra mardhënjen djem, vajza dhe vajza, djem. Atërë, sa djem kemi? Kemi 5, 6, dhe 3, 9 djem dhe 8 vajza. Cila është lidhja mes djem dhe vajzave? raporti i djemëve me vajzat është nënt të tetat ose nënt me tet. Por e paracitur me thyës është nënt të tetat. Raporti i vajzave me djemt është tet të nëntat. Pra për qdo tet vajza, do të ketë nënt djemë. Le të shikojmë tani aspektin e dytë. Dhe krasojmë mardhënjen e se cilës pjesë me të tërën. Qëfar mund të themi për djem? Thanë që ishin nëndë djem. Por e tëra, sa është sasja e përgjithshme? Nëndë djem dhe 8 vajza, shtatë më djetë. Pra themi që djemë janë nëndë të shtatë më djetat e së tërës, kurse vajzat janë 8 të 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 shtatë e së tërës. Por, leta shikojmë raportin edhe si e përdorim në jetën e përdiqme, pra letë gatuajnë. Kjo është receta për të bërë një gotë smoothie, na duhen 4 lullë dhe 3 filxan kos. Për të bërë një gotë, raporti i lullë me kosin, pra raporti ose mardhënja që kanë pjesët e së me njëra tjetërën, është 4 të tretat ose 4 me 3. Por nëse duham të përgatitim 2 gota, cili është raporti që do të kënë lullë me kosin, Ose sa lullështrydhe duhet të marrë dhe sa kos? ta shikojmë. Me që do të përgatitim 2 gota, do të adyfishojnë sasin dhe na duhen 8 lullështrydhe dhe 6 filxan me kos. Dhe raporti është 8 të 6. Po nëse duhet të përgatis 5 gota, pra të do të pesfishoj sasit. Cili është raporti që më duhet ose sasia për se cilën pjesë, këtë du të gjeni ju fëmi. Por, a e dini ne përdorim raportin për të paracitur si përfaqet e më dha në harta ose skica? Vëreni këtu, kjo është skica e një fushë e futboli. Në qovë se një centimetrë në hartë ose në skicë, paracet një cintë centimetra ose një metrë në teren, kjo shprehet si raporti 1 me 100, 1 një, një pjestim për 100, apo në formë thuesore si 1 të 100. Në bazë të këti raporti, mund të themi, nëse gjatësia e fushës është 30 cm në letër, sa metër është në teren, le të logarisim. Thamë që për shdo cm, kësa i korespondon 100 cm në teren për 30 cm do të shumëzoj me 100 dhe në terren do të jenë 3000 cm. Mund ta konvertojmë këtë njësi në metër. Dim që metri, më falni, është centimetri është një e 100-ta e metrit. Dhe themi 3000 cm pjestim për 100 është të barabart me 30 m. Pra, 30 cm në hartë ose skic i përkojnë 30 metrave, metrave në terren por në qoftë se gjerësia tani është 15 cm në letër. Sa do tjetë gjerësia reale në teren? Kjo është për ju fëmi, këtë të të gjeni vetë. Pra, tani është rada juaj që të punoni me raportin. Do të filloni me ushtrimet në faqen 115 dhe 116 të tekstit. Kjo është e matematika për sot. Faleminderit që më ndoqët.